Robert Berisha këtë javë u përgjigjet pyetjeve tona në rubrikën KZ. Se si u përgjigja e KZ-dhi dhe KJ, e kuptojmë bashkë tani. Tung, tung, unë jam Robert Berisha, këtë javë jam në rubrikën KZ në Mirazh. Kida. Tajna. Ledri Vula. Leonora Jakupi. Se Drenicës. Sa problemi ndohë. Pjemin. Sori Molej. Elmona Gjota. Bordi. Joana Vjolca. Ariola Demiri. Se është e Shqipnisë edhe është tropojone edhe e kom havertë. Beatrixin. Se e ko emrin me shkonjën bë, a bura, a fore. Se qafështu, më përqenë shumë. Alaudini. Se Alaudini më ka thirë disa në mencionet e tina, besim dina vetët dina e pëse së më ka thirë. Kur? Edhe kur s'ko me thirë, as kur s'ko me thirë. Hëç, kur gjë, dina e fërtë mirë. Se ka thirë as Sinan Vlasalion e as Robert Berishën se ka thirë. Kur? E dina e vetë pëse. Pyteni ato, me rëni në qëtonë kësë gjithë, kështu që apo thotë. Sinan Vlasalio. Nora i Strefi. Ljona Qeritën apo Fjolla Morinën, a bën të dyja të vlo? Bën, a? Se deri sa kom që të shnetë me të dyjat. Të dyjat i kom shumë shoqe të mira, shumë kolege të mira, po Bleonën. Ka Shqipnia, be, diçka ma nxet. Pra, këto ishin zgjedhjet e mia, ju përshëndes, Mirazh. Me të dashur, me kaq ardhëm tek fundi i emisionit për sot. Ju tashmë e dini që të gjitha materialet tona mund t'i gjeni në kanalin zyrtar të lajme.net në YouTube. E deri të premte në ashme, mirë mbeqit e natën e mirë.